Përshëndetje, përshëndetje miq të prizmës. Sot luhet në Evropë, Bashkimin Evropian, në Bruxelles, një nga ato dramat të cilat vijnë që nga formimi I Ballkanit, që nga transformimi territorial I tij, që nga interesat etnike, religjionare, kombëtare, sigurisht në Ballkan. Praktikisht pa I hyrë shumë politikës, duhet të thënë që Bullgaria I vendos veto, jo Shqipërisë, po Maqedonisë, sepse ka probleme të etnogjenezës, të gjuhës. Dhe ka një problem se, në qoftë se do të lejoj të bëhet një shtetë, duket sikur do t'i bëj një kashillëk kombit vetë. I bëj një të keqet madhe gjuhës antare. Ju kujtohet kur Greqia vonon dhe futin NATO të Maqedonisë. I thote, ata janë greket e veriut, selanikut. Janë pjesë e jona, që pun ka, si do mund quhet Maqedoni, kur ne kemi pjesën tonë. E sigurisht po të shkosh në Selanike sipër, Thesalonikut, Thesaloni. Aty është edhe historia e Aleksandrit të Madh, Filipit. Quhen Maqedoni, po janë grek. Dhe këtu është problemi. Me Bullgarinë po ashtu edhe, nëse do të ishim egzageruar edhe ne, sigurisht që do të ishte edhe Shqipëria e lindjes, sepse aty banojnë 1 milion shqiptar. Maqedonia është një shtet I krijuar artificialist, është krijuar në kohën e Jugosllavisë artificialist. E ka krijuar Titoja dhe ka pasur shumë parasysh shqiptarët për t'i shpërndarë, për të krijuar Maqedoninë. Është pranuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, është pranuar nga Evropa, por ka probleme të mëdha dhe një nga shtetet e Ballkanit të lindor, po them, nuk është Bullgaria, nuk është shtet I Ballkanit perëndimor siç jemi ne, ose që është Malezi, ose Serbia, ose vetë Maqedonia, ose Kosova, Bosnia, një mi afrë përëndimit, e kam fjallën për Bulgarinë, nuk ka gjë me ne, ka me Maqedoninë. Në qofë se do të kishim filluar edhe ne, pikërisht këtë kontekst të kundështi, tërë do të ishte rritur shumë edhe problemi e madhë. Dhe këtë nuk ka parasysh, asë Bruxelli, ose e kanë parasysh dhe duan të ambikalojnë. Që zvarrisin, nuk e di. E keqja e madhe se Maqedonia është e lidhur me Shqipërinë, është paket. Dhe këtë shfrytëzojnë dhe shtetet e Evropës, këtë ka shfrytëzuar Franca, këtë ka shfrytëzuar edhe Holanda, këtë kanë shfrytëzuar të gjithë atje. Njëherë penguar në Maqedoni, që nuk ishte pengesë nga Bullgaria, pastaj, na liruan edhe u kujtuan për, pikërisht Bullgaria u kujtua, që ta bëjnë paket prapë edhe njëherë tjetër, duke e penguar vazhdimin Bruxelles, drejt Bruxelles, drejt Bashkimit Evropian, ose shpallën e vendit kandidat. Vendet kandidate janë Serbia, është një hapë për paranene, bëj mua bete këtë të politologët e patriotizmit idiot si në Kosovë dhe në Shqipëri. Serbia është për paranesh, është vend kandidat Bashkimin Evropian. Bashkimin Evropian e nuk shkon dot, pra na I lidhen çështjet, sepse duhet njofi Kosovën. Kur vetë bashkimi Evropian, ka 5 shtete që nuk e njefë Kosovën. Dhe qëfar pritet? Pritet që Serbia ta njofi Kosovën, ato 5 shtete pas ta e njofi. Na, e njofi e ti, pa e njofi dhe ne. Malizi është vend kandidat, është për paranesh. Serbia ka problemin e Rusisë, të që misis me Rusinë, sigurisht. Malizi afrohet më te për me ne, sepse sigurisht ne nuk e kërcnojmë, Malinezisi së mund të kërcnojmë, edhe ekonomikisht, po edhe religionarisht, Serbia. Qëfar bëhet? Qëfar mund bëhet? Ky është problemi madhi Evropës, është problemi madhi shteteve të mëdhaja në Evropë. Jo lark pamësis, cinizmi, që shpesh herë në kancelerit atyre bizedohen gjërat e tjera dhe tjetër gjët del në shpallje, në sistemin të shqinë, deklamacion, atë që thonë,
tjetër gjë mendojnë, tjetër gjë kanë diskutuar brenda. Është tipike kjo e diplomacisë europiane. Nuk janë si amerikanët që është një edhe ato që bizedojnë ti nuk e merr vesh kurrë. Por ajo që del në deklamacion ose në proklamat, në thënje, është po thuaj e njëjta me atë çfarë kanë biseduar në zyrë. Kjo është dallimi I madh midis Bashkimit Evropian, Shteteve Evropiane dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës. Sigurisht nuk mund të jenë njësoj, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shtet unitar. Bashkimi Evropian nuk janë unitar. Franca ka shikimet e veta për mbi Ballkanin, Gjermania të vetët, Austria të vetët, Italia të vetët, Greqia të vetët, megjithëse janë Greqia është një shtet tash I cili ka shtytjen më të madhe që Maqedonia dhe Shqipëria të futen në Evropë. Është një deverdije jashtëzakonshme e saj. Ana tjetër, klasa politike këtu këne është mbushur me folklorizma, me adoleshencë, me rondokopë edhe tipik, në njërë anë është Sali Berisha, në anën tjetër është Edi Rama, në njërë anë kemi folklorizm, idiotizm I jashtëzakonshëm që shanë, bën patriotin, të ashtë, kur në 2013 e ishte gati me fylen për t'i rrugulluar pak punët me te se nuk I kishte mirë, Berisha për të bërë gati një konfederat me Jugoslavin në atë kohë, për nuk e përmend. Në fakt do të dalin letrat, çfarë marrëzie ishte ajo e kohë. Ata merret me Open Balkan. Aty ishin kosovarët, në fakt Albini do të ishte fjet, edhe nuk e përmend, nuk e di kët fakt. Se çfarë bënte? Ta kujtojnë se me të vërtet kanë humbur letrat, nuk janë. Por këta e bëjnë këtë punë sepse kanë një popull folklorik që nuk lexon, as nuk ka sistem referimi. Nuk ka as kujtes. Po nuk është që gjithë populli kështu, dikush edhe kujton. Diku janë dhe letrat. Me gjithë atë kjo nuk është diskurs. Sali Berisha do të mbroj vetën e vetë, po nuk është njeriu që mund të ndryshoj fate, mund të shpëtëzoj sidomos këtë situatë. Nuk I shkon kush mbrapa, dhe ato që pash si shoqëri civile ishin no name, no face, sa aprofitatorë dhe njerës të vegjë, gjuqë ma gjuqë, të cilët aprovojnë një parti e cila qohet në e vetës për të sulmuar në godinën e saj. Imagino çfarë shoqërie civile mund të jetë kjo dhe bus fryra që rrujnë kamët në fotografi për një reklam 5 lekëshe dhe pastaj thonë na jep llogari Sali Berishës ku të gjesh lekët ti për të na hequr në varfrin këtu. Idiote e cila urren Ramën nga e dashuruar me të, filozofikisht po themi, sepse ai sigurisht duke mbyllur televizionin Agon Channel ku bus fryra merrte 3.000 euro, I hoqë të gjimë, po ashtu dhe fatos të bojnës, gjithë thonë kë e kundështon Ramën, nuk kundështon Ramën, e me Ramën ka qenë. E psikopatës Lubonja, psikopatës edhe Rama. Edhe Rama I ka randesh babës vetë dhe Lubonja në burg, gati ka spionuar babën e vetë, një tip janë, një dorë janë. Këta mund të gënjej një pjesë të vogël shoqërisë, po jo më tepër se sa kaq. Problemi mbetet në Bruxelles, problemi mbetet në Gjermani, problemi mbetet në Francë, në vendet e mëdha evropiane, pse tash duhet vendosin. E para, si u ta bëjnë me Bullgarinë, sepse është në hall të madhe ajo, vje qeveria, ka dhe aty proteste, ka dhe ato nacionalizëm. Nuk mund të jenë ata budallë fare, ti kalosh kështu, ti mbi kalosh si idiot, duke krijuar një shtet tjetër, që nesër mund të thotë jam unë ai që trashëgoi kombin Bulgar, ose gjuhën bulgare. Nuk është e kollajt, ne nuk do ta kishim kapërcyer këtë. Lidhja midis nesh dhe Maqedonisë për të futur në Evropë është një marrëzi, mund të na ndajnë dhe të merren në mënyrë të posaçme pastaj me Maqedoninë. Po këto e kanë frikë, sepse ajo bëhet shkak pastaj për shpërbërjen e saj. Në qoftë se ta shtyjnë edhe një herë, edhe dy herë, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ndrojnë pas, rrezikohet shumë edhe shpërbërja e Maqedonisë, secili do të copën e vetë dhe kombin e vetë. Dhe ne kemi një komb aty, që është kombi shqiptar. Në këto kushte, në qoftë se Evropa vazhdon kështu, në këtë lloj mënyre, e merr Ukraina, e merr ka sa vetë saj shumë mirë, po diun Gjorgjie, I merr ndaj nga Lindja, nga Rusia dhe lën Ballkanin për të keqen e saj është. Ajo
nuk rrezikohet për ende, rrezikohet këtu në Ballkan. Dhe këto vende ikin përfundimisht, Ballkancit nuk janë as Ukrajnca, as Moldav, as Gjorgjan, as nuk e di se çfarë dreqin janë anë nga stepat, lidhje. Ballkancit I kanë vu zjarri dy herë, ose janë bërë shebep për të vu zjarri dy herë luftës në Evropë, I vendet tretën. Nuk plas luftës se Rusia sulmon Ukrajinë, nuk ka plas. Në Ballkan plas. Një dorë budalesh që janë sot në, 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 edhe që kanë qenë dhe dje, përfshi edhe Merkelin, I kanë lënë këto probleme të hapura. Fut në Evropë dhe vendosë sisteme të cilat nuk kanë lidhe me demokracinë. O do të votohen 27 pro, o po votoj një kundra prishet problemi. E para nuk është demokraci, e dyta, ja që del një edhe ty të shkatron gjithë punën. Pastaj. Qa të bësh me Balkanin? Ku do shkosh, ku do mbytesh, në këtë pikë janë. A do zgjidhen, janë më zgjuar ata. Po shpesh, zgjuarësia e tyre ka dalë hide, shpesh zgjuarësia e tyre ka dalë cinizëm, shpesh zgjuarësia e tyre ka qenë dhe budallëk, ka pas pasoja. Çfarë do ketë tani, nuk e di, sot po vazhdoj, unë këtë po e regjistroj tani në fillim. Çfarë do bëj ky piktori jon? Folkloriku, artisti joni, nuk e di, do të sidet me fjalët e tia të çuditshme, inshallah nuk përmend ato martesat se ato janë marrëzira. Çfarë do bëj Berisha? Berisha është një I humbur, është një budallaq që ka luftë me Amerikën dhe kujton se do fitojë me të. Ose kujton, ja merr mend se populli do të shkojë mbrapa, se ka inatë deri Ramën. Duke ditë se ky është jo deri Rama, por ky kalon gjitha gjërat. Ky ka marrë përsipër edhe të vrasi. Imagjino se çfarë si mund të shkosh mbrapa këtij. Në këto kushte jemi, këto janë kushtet. Një po e mbyllë, sepse edhe këtu të shenë studio bëjë qikësi. Vapë. Qofim, dhe e mazdirin.